mbrëma ndërua të leqikuesi në emisionin Click Plus. Regjistrimi i popullsisë pritet të realizohet në prill të vitit të 2020. Por tashmë ka filluar debati për mënyrën se si do të realizohet ky regjistrim. Është një gjë që ka qenë shumë e pritur dhe shumë e nevojshme për të kuptuar disa realitete në Maqedoni. Por nuk do të kishim tepruar nëse do të kishim thënë se konkretisht shqiptarët kanë kërkuar gjatë kohë për të kuptuar realisht sa janë në Maqedoni për shkak se kanë qenë mbase etniteti më specifik përse e përket asaj që mund të quhet arritja e të drejtave nëpërmjet të përqindjes që posedon. Disa zëra gjithmonë kushtimisht kundërshtar kanë thënë se shqiptarët nuk arrin të jenë 20% në Maqedoni, ndërsa ata që kanë ngritur zërin për të mbrojtur kushtimisht të drejtat e shqiptarëve, kanë thënë se shqiptarët janë mbi 40%. Pra po flas për dy ekstreme që janë paraqitur në opinionin publik. Por sigurisht në momentin që ne nuk kemi regjistrim të popullsisë, nuk mund ta dim se sa jemi. Por këtu lind një problem i ri. Në këto gjatë këtyre ditëve, duke filluar me institucionin kryesor që është Enti Shtetëror për Statistika, debatohet ose diskutohet ose propozohet që në regjistrimin e ri të popullsisë të eliminohet ose të hiqet grafi që ka të bëjë me pjesën etnike ose përkatësinë etnike të popujve në Maqedoni dhe përkatësinë fetare. Pra të mos dihet se sa çfarë lloj etnitetesh jetojnë sipas përqindjes në Maqedoni dhe të mos jetë e rëndësishme ose të mos përfshihet elementi fetar në regjistrimin e ri që do të ndodhë në 2020-ën. Në vend të këtyre do të përfshihet ose propozohet që të jetë elementi gjuhësor, pra popujt të ndahen në bazë të gjuhës të cilën e flasin. Kjo është një ndër elementet që mund të themi që ka hapur më tepër debat në opinionin publik dhe sigurisht për këtë do të diskutojmë sonte. Në studio për këtë temë kam të ftuar Flakron Bexhetin nga Alianca për Shqiptarët, mirëmbrëma mirëserdhët. Kastriot Rexhepi nga Lëvizja Besa, mirëmbrëma mirëserdhët. Dhe Niazi Muhamedin, analistin ton politik, mirëmbrëma mirëserdhët. Ndërkohë kam për obligim të njoftoj opinionin publik se sigurisht që kanë qenë të ftuar edhe përfaqësues nga LSDM dhe BDI. Nga LSDM nuk kanë dhënë fare përgjigje a do të marrin pjesë apo jo, ndërsa nga BDI kanë refuzuar, si më thënë, ose nuk kanë pasur mundësi asnjë antar të tyre të dërgojnë emision për të diskutuar për këtë çështje. Arsyet ne nuk i kemi të njohura. Po, përpara se gjithashtu desha të ju informoj se unë gjatë ditës së sotme kam realizuar një intervistë me drejtorin e Entit Shtetëror për Statistika, zoti Apostol Simovski, të cilën intervistë do ta transmetojmë sonte në emision, por kjo ndodh për pak minuta. Bexheti, më intereson një përshtypje juaja për këtë. Ju keni dhënë disa deklarata këto ditë përsa i përket regjistrimit të popullsisë, por pse kaq pluhur po ngrihet për këtë element? Për e keqardhje që nuk kemi eksponent të BDI-s, është më rëndësi që në debatet të tila, së të mos ku preken që është shqiptare të marim pjesë për fatësusit të BDI-s, të në jam pjesë e qeverisë, dhe ti nëzjerim argumentet politike, shpesim që dhe kemi rastet tjera. Se për këtë temës në fjalë, përbët një temë mjaft aktuale, tani nuk e di ma ishte momenti që të bëtë ka që aktuale tani, me gjenë se jemi në prak të disa proceseve politike. Shumë përshtim do njëherë të vendoset kur është momenti. Po jo, mendoj se mund tjetë edhe qëllimshme, se gjithë këtë debat, me thonë, pokriot në kuadrë të ndryshimeve kushtetusë, me thonë, rreth marveshës së prespës, mund tjetë edhe qëllimshme, që të destinohet, me thonë, edhe fokusohet opinioni publik me një rast tjetër, po do më zashmërisht kjo paraqet një rast dhe një moment mjaftë rëndësishëm për ne si shqiptar. Fatkecish, paralemrime, dhe me thënë të entit shtetëror, janë të tila që po nëzisin një debat, ma dje po kryen disa antagonizmat të natyrshëm, dhe ne si subjekt politik shqiptar jemi koshient dhe po reagojmë dhe po i detektojmë të gjitha problemet. Pra, mos përfshirja në rubrikën e veçan të etnitetit dhe të fes, paraqet, dhe me thënë, një tendencë për të majorizuar apo për të defaktorizuar shqiptarët, sepse çështja e shqiptarëve, dhe me thënë, edhe në aspektin politik ndërlidhet me numrin e shqiptarëve, aty përbën pjesë edhe çështja e përdorimit të ligjit të gjuhës,
simboleve, do me thonë, dhe çështja e përfaqësimit adekuat në administratën shtetërore. Atëherë më lejoni para se të futem në temë të bëjmë një retrospektiv të ngjarjes se pse nuk ka ndodhur një regjistrim deri tani në kuadër domethënë të organizatës së kombeve të bashkuara, parashifet që çdo shtet një herë në 10 vit të bëjë regjistrimin e popullatës dhe të anëvisnisë. Kishte një tendencë në vitin 2011 për të bërë një që dështoj dhe para se të merrem me këtë një proces i cili paralajmërohet ne duhet edhe të flasim edhe për atë dështim. Pse dështoi domethënë? Cila ishte arsyeja? Tani po reaktualizohet edhe çështja e prokurorisë speciale ku ka procedurë hetimore domethënë ndaj liderit vëmëros i kuri të cilin nuk e dim edhe ku ndodhet eksaktësisht. Edhe ndaj liderit të BDI Sali Ahmeti, të cilën në një farë mënyre duke fshehur faktet për strukturën demografike të popullatës, në një farë mënyre e dëmtuan edhe buxhetin me një shumë prej 3 milion euro apo 180 milion denar. Më thënë, gjithë këtë proces dështoj në atë moment dhe ne jemi në pritje që prokuroria speciale të hapë këtë, të dimë arsyet se me gjitha të kemi një shpërdorim të detyres kompetencave dhe me thënë që kanë ushtruar në dikimin e vetë si lider partijak, edhe shpresojmë që prokuroria speciale me thënë këtë lëndë të hecë ashtu si që pëjhet disa lëndet të tjera, që mos të vijen shpreja jo drejtësia selektive për njërën anë dhe për anën tjetër. Pra ne si subjekt politik dhe me thënë kundështojmë këtë ide, bëjmë thiri edhe njerë partive politike shqiptare që jenë pjesë e pushtetit, që t'jenë të më të zëshëm rrethë këti procesi, si që thash më lartë edhe në aspektin etnik një në emi të ndërlidhur, por edhe në aspektin fetar mund parashifet se nëse do të ekzistonte rubrika e fesë edhe aty maqeronasit dhe me thonë apo në aspekt apo krishterët do të kishin një frikë se dominimi i fesë muslimane mund t'ishte me e madhe nëse shifet përkatsia fetare e shqiptarve, e muslimanve, e boshnjakve dhe me thonë dhe përbënte një numër jarë zakonisht të madhë. Unë nuk besoj se do ketë sukses e në të shtetëror, ma djetë që në formë autonomi para që të këto propozime, nuk e di se ka ndë një ekspert shqiptar, po mendoj se qeveria Maqedonis po bën gabime pas gabimit, nëse para disa ditve kishim aktualit çështjen e nënshtetësis, ku si pas marveshës së prespës parashifet vetëm nënshtetësia Maqedonase, dhe në bas të kësaj nëse analizojmë këtë moment të ri, shifemi se kjo qeveri e u theqen nga kryeministri Zaev po bën gabime jarëzakonisht të mëdha që po vë pikpytje dhe me thënë një besueshmëri jarëzakonisht të madhe të shqiptarve edhe që kanë qenë pjesë, që kanë qenë votues potencial të LSDM-s, pasi shifet një tendencë, do thoja, asimiluese ndaj shqiptarve, si të çështja e nënshtetësisë, po ashtu edhe të çështja... Pa tjetër duhet parë si tendencë asimiluese? Po kuptohet në një farë mënyre, sepse thash fati politik i shqiptarve lidhet me aspektin e numrave. Dhe tendencat se drejtori apo dikush tjetër që mendon se në atë graf nuk ka nevoj, se në vendet e bashkimit evropian nuk ekziston, në pa tjetër du të adim se Maqedonia është një rast të mvete, dhe me thënë, në këtë përbërje demografike dhe etnike. Nëse në Francë kemi një populat 3%, ne kemi ose 5% të ardhur të kolonive të ndryshme, në Maqedoni kemi një populat autoktone shqiptare, dhe është një rast në vete Maqedonia në këtë aspekt dhe nuk mund të krahasohet me asnjë shtet tjetër qoftë të bashkimit evropian. Po. Regjepi edhe një mendim shkurtimisht. Po. Pra, në parim jeni pro apo kundër përfshirjes elementit etnik dhe fetar në regjistrim? Po, gjithsesi regjistrimi i popullatës shihet si një operacion statistikor, mirë po në shoqëri normale të them fillojmë në mënyrë ose shoqëri të avancuara me demokraci të avancuara. Ndërsa në rastin tonë, si shoqëri ku shumë prej drejtave kolektive të shqiptarve janë të ndërlidhura me përqindjen në kushtetut, dhe për këtë shkak edhe ne kemi patur kërkesa tona në procesin e ndryshime në kushtetuse që të hiqen ato terme në shmuse me numra me përqindje, atëherë me automatizëm është proces, edhe këtë proces statistikor është proces politik. Ne si Revizia Besa, prej kur dolem me platformë redefinimi, një nga pikat që kemi pas nevojen për regjistrimin e popullatës, përkrak se edhim që Maqedonia është ndoshta e vetmja në Evropë që nuk ka kaq kohë të gjatë regjistrim, ndërsa ndoshta duke se në qytet afrikanë është që edhe ai nuk ka patur kohë gjatë dhe ose fare, thotë në atë kategori kemi ardhur ne. Ajo që kemi të bëjmë ne këtu, pse diskutojmë sot, pse është bësi praktike kësaj qeverisjes, këti koalicionit qeveritar që zakonisht lëshon disa teza në opinion,
patur informacione burimore, se shifni fund fundit kjo duhet të regulohet me një akt legislative, të ne nuk nuk e di me i drafte i përmban këto fjallet që i digjem deklarata drejtorit të entit statistikor, a janë të qëndrushme dhe janë bazuar, apo vetëm se përlëshojnë si fteza? Kam përshimin që drejtori nuk jep deklarata nga bindjet e tia personale. Ne kemi raste, kërë kryeministri ka thënë një gjë, mandej ka dalë diçka tjetër, dhe mandej përsëri po dalë diçka tjetër. Kështu që, thjesht kemi të bëjmë me humbjen e besimit në institucione, pasi që edhe si pasoj e regjimit kaluar vëmëro bëdi, po edhe reformimit shumë nga dalëshëm të këtyre segmenteve nga ne kjo kësa qeverisje, çdo gjë që plasohet, çfarë do ndryshimi, ligji, ose çfarë do teme, me automatizëm e shofin populata me skepticizëm, si do mos shqiptarët të cilët kanë qënë të dëmtuar me dekada dhe duhet jenë shumë të kujdeshëm. Thot është jo logike që të kërkohet që mos ketë grafa për etni dhe për kacinë religioze, kur disa drejta vesh me janë të reguluara, të sankcionuara me akte ligjore. Ta është parashtohet pyetja pse dëshirohet kjo që të bëhet në këtë mënyra, dhe besoj që do të në vazhdim të emisionin do të diskutojmë më gjërësisht pak. Dakor, Muhamedin e ju. Është, ka lidhje kjo me ndonjë dëm ose ndonjë tendencë e qëllimshme që bëhet vetëm për shqiptarët apo çështje që lidhet për standardet ndërkombëtare? Po shkurt se duhet ta lëshoj intervistën, po. Po urdhër, urdhër. Ato zakonisht Maqedonës si nga 90-të e këndoj, lëshojnë disa prova si për ta detektuar të sa janë të gjallës të vdekës shqiptarët në mendën e tyre dhe në veprimin e tyre. Dhe këto deklaratat e këti drejtorit, që nuk varet të regjistrimi për e të i. Po, sigurisht. Për asyje se ka shumë instrumenta juridik që do të aprovohë në parlamentin, në kuvendin e Maqedonisë, po ata që do të detektojnë, dhe më thonë, disponimin e shqiptarët dhe reagimin, si do të reagojnë shqiptarët, janë disa indikacionet që kanë redhur, që unë, bjefjali, kam edhe gjatë bisedimeve që kanë bëmë rrëth marveshës prespës. Dy bisedime kanë dështuar bjefshara në 98-ën, kur me iniciativën e Palës Greke, para se të ndodhin një gjarjet në Kosovë, është ajurnuar një kontakt për t'i donë fund të qështës e emrit, një prej kushteve të Maqedonë, përveç emrit Maqedonia, Republika e Maqedonisë Shkupi në Klapa, ka qenë që të implementojmë në këtë marveshë një mekanizm që për mes shtimit gjoja ata si të demografik të shqiptarët, të mos në marën shtetin shqiptarët. Edhe në marveshën e presmës janë implementuat në momentin e fundit dy kërkesat e Maqedonëve, ajo që ka të bëjmë e shtetësit, dhe është një skandal i lojt të vetë dhe një arogancë atë që madhe e kësaj qeverit, atë që mendo se të dy regjistrimet tri që kanë qenë nga vitin 90, dy kanë qenë ndërkombëtare, dhe i kanë zirë rezultatet poshtës sa kanë dashur ata, edhe në këtë tash të paragjikojnë se në qëfar mënyrë do të bëjnë regjistrimin, absolutikisht janë edhe në kundërshtim edhe me të disa konventa evropiane. Bjefjala, ata nuk mund të mohojnë të drejtën e deklarimit të kopsis të qytetarit edhe të një populatet të tërë. Ajo që mendojnë ata se përmes numrit ato do të në zvoglojnë të drejtë, ata se do të pretendojnë ne të i shtojnë, është gabimi i tyre që nuk qëndrojnë fare. Një popull që është autokton në vendin e vetë, sikur të jetë edhe 0,8% sikur janë retoromanët në Zvicër, i gëzonë të drejtët e plota në vendin e vetë, nga në tjetërë. Ky regjistrim është ndërkombëtar, është popullat, dhe regjistrim botërori tanë popullatë dhe kanë ndryshuar dhe disa kritere në rafshin ndërkombëtar, po është për vendet afrikanë të tjerë, dhe nuk është vetëm qështja e përkatësisë që mund t'i prekë dhe mund t'i reduktoj shqiptarët në të drejtat, po janë edhe shumë indikator të tjere, ekonomikë, sociale, arsimor, kulturore të tjere të tjere, që këto duen të japën në regjistrimit një karakter thjesht neokolonial, se drejt tash regjistrimit kanë qenë koloniale.
Edhe fakti më e parë, ne që vazhdimisht të dojmë të themi atë në sa jemi në, sa shë s'kemi obligim të themi, ne do të shohëm ata sa janë. Për asoj se kur një popull, pushton popullit qeter, ajtë vendës e në shpalë pakicë, vetën e shpalë shumicë. Logika e pushtimeve, kjo është gjë. Italianët kur kanë ardhur në Shqipëri, shpallin popullin. Kam përshtimin që, sigurisht, retorika që ju përdori në këto momente, kam përshtimin që është jashtë kohe ose jashtë momentit të një atmosfere që mbisundon në Maqedoni. Nuk po gjykoj mendimin të them, nuk është, por si do qoftë, është interesante se drejtori për Entitetin Shtetëror për Statistika gjykon, sipas edhe pse ne sqaruam që nuk është ky institucioni kryesor që do të marrë vendime, pra vendime do t'i marrë kuvendi se çfarë si do duket, po themi, konfigurimi i regjistrimit të popullsisë, por është shumë interesante vlerësimi që bën drejtori i Entitetit Shtetëror për Statistika. Ai thotë se nëse përfshihet elementi etnik dhe fetar në regjistrim, do të jetë dëmshme dhe do të shkaktoj pasojat të tjera të cilat ne nuk mund t'i parashikojmë. Ai gjithashtu bazohet në disa standarde ndërkombëtare, duke thënë se në përvendet anëtare të Bashkimit Evropian, për shembull, elementi etnik nuk ka shumë rëndësi për arsye të cilat i sqaron ai. Po unë propozoj përpara se ne të vazhdojmë analizën që është vërtet të jetë interesante, le të ndjekim intervistën që kemi realizuar me drejtorin Simovski dhe rikthehemi për të diskutuar të gjitha pikat që kemi diskutuar dhe ose kemi parashtruar si pyetje atij sot. Gospodine Simovski, vije kako direktor za Zavod za statistika, zašto predlagate vo novijot popis na naseljenje da ne bide delot na etnička i verska klasifikacija, da kažem? Белезите за етничка и верска припадност, по суштина немаат посебно значење од попис. Со оглед на тоа дека пописот се спроведува да се добијат податоци кои што служат понатаму за креирање и спроведување на одредени развојни политики, овие два белега во суштина немаат голем, или барем големо значење немаат во таква насока. Од друга страна се поле, се место, кое што дава повод за вклучување на политиката во попис, што е многу опасна работа. Зошто мислите дека политиката треба да би се вмешила во овој момент? Па, ете се вмешам во пописот 2011-та, имав неисклучително голем... Да, но не беше причината за овој дел што го зборувате вие. А зашо што мислите што беше причината? Времето, но она што го знаеме за пописот кој што не се спроведе, е дека за нецели 10 дена беа попишани повеќе единици на попис, повеќе лица, од толку што имаше попишано во 2002 година. Значи, за две третини од време трајањето на попишувањето, ние имавме повеќе од 2 милиона попишано население. Само тоа покажува дека намерата да се зголемат одредена популација, бројот на лица во една популација и да се зголеми учеството во целината, доведе до една таква ситуација. И тука нема исклучок. Сите се обидуваат да направат што е можно поголеми бројки, едни на некаква си собствена корист, да се зголеми своето учество, а други да па со намера се намали учеството на другите. Како год да е, тоа дава погрешни податоци, кои што се многу опасни. Прво, понекогаш е многу подобро да немате податок, отколку да имате погрешен податок, пошто тогаш ќе креирате, ќе стварате погрешни политики, тоа ќе ви значат фрлени пари во ветер. Од друга страна, таа политизација околу пописот се шири како брани и во другите области. Така да намерата не е да ја тргнеме политика од пописот. Ја сакаме да ја тргнеме политика да зададеме, да обезбедиме точни, квалитетни податоци кои што ќе бидат во интерес на сите кои што живееме во државата. Да не служат за дневна политика, туку за креирање и спроведување на развојни политики. Тоа е сосем друго од она што наши класична политика. Оке. Господин Симовски, вие знаете дека повеќе држави во Европската Унија веќе го немат овој дел или не го користат во неговите пописи делот на етничка и верска припадност. Но, кога зборуваме за нашата
realnost, por Република Македонија. Вие знаете дека овде дури и правата се добиваат според процентот на граѓаните. Дали, ако веќе нема да биде овој дел на етничка припадност, како, например, или според вас, како било добивање или имање на права за другите етнички заедници, освен македонскиот народ во државата? Разбира се вашето прашање. Значи, да. Со пописот воопшто немаме намера да се мешаме во уживањето на веќе стекнатите права или стекнување на одредени нови дополнителни права. Да, но нема да знаеме процентот. Она кога што јас сум запознаен, барем, по јавност, ако сам дека тоа е повеќе пати кажувано, е дека веќе законските измени кои се поврзани со остварувањето на општинскиот рамковен договор и нели амандманите од Устав се веќе завршени. Ако тоа веќе завршено, значи тие права се веќе стегнати. Никој нема намера воопшто да ги укинува тие права. Немањето на податок за етничка припадност нема да ги укине тие права, а веќе се стегнати. Не, директно нема да ги укине. На никој начин не би се овде да може да се укине. Од друга страна пак, еве, евентуално, не се знае, не знаеме каква структура ќе добиеме, но попис може да значи иницијална капица за укинување на одредени права. Евентуално, велам, ако се добијат одредени показатели кои се испод потребниот цензус, потребниот процент кој што е прецизиран во Уставот. Нашата намера не е нити некому да скратиме права, нити некому да му дадеме дополнителна права. Нашата намера е да обезбедиме квалитетни податоци. Да не беше ова поле, каде што политиката дека имаше интерес да се вмешува во пописот, нас немаше ни пречи воопшто. Ние и сега велиме дека нема да има етничка припадност. Ние предлагаме да нема од овие причини. Сакаме јавноста да се искаже, затоа ја отворивме оваа дебата доста рано, да го чуеме мислењето на јавноста и врз основа на тоа да одлучиме на крајот. На крајот ние не одлучуваме, одлучува парламентот. Дали овој билет ќе биде вклучен или нема. Меѓутоа, воопшто тоа не значи дека нечии права ќе бидат ускратени. Напротив, ќе се добијат многу побитни права на секој поединец. Правото на квалитетен живот. Ако имате добри податоци од попис, тоа веќе може да се креираат добри квалитетни политики за развој. Тие политики за развој ќе овозможат подобри поквалитетни услови за живење. И па од ова право имали побитно и по значено право на секој поединец. Да, во принцип, вие сте потполно во право. Господин Симовски, еден друг биден елемент е јазикот кој ќе биде дел од овој повис. Значи, класификација на луѓе кои зборуваат одреден јазик во Република Македонија. Прашањето е вака. Значи, дали мислите дека освен македонскиот народ, кој нормално зборува македонски, има други народи во Република Македонија кои зборуваат македонски јазик, кој име мајчин јазик, да кажеме, освен албанскиот јазик или турскиот јазик, кои не зборуваат македонски. Дали ова значи дека ќе имаме малце мешење на работите? Значи, ќе биде доминантен јазик, ќе биде македонскиот, кој и е доминантен, но ќе се вклучуваат и другите народи. Така што, да, ќе имаме нови, не знам, динамики. Билегот јазик воопшто не треба да се поврзува со етничката припадност. Да, но се поврзува. Јазикот е клучен елемент на идентитетот на една. Се сложувам со вас. Меѓутоа, особено кај помалите етнички заедници, постои, реално е тоа, го има, да, мајчинот јазик е веќе заборавен. Добар дел од припадниците на помалите етнички заедници не го говорат својот мајчин јазик. Кај ромската популација имаме таков случај, кај влашката популација, за жал, да, како за жал. Меѓутоа, од тука ние не можеме преку јазикот да ги креираме етничката структура на населението. Тогаш ќе го стајавме белегот етничка припадност, немаше да го тргаме. Ако велиме ка тоа е поле кај што евентуална политизација на пописот би се возможила. На овој начин и јазикот би послужил такво нешто. Од тука јазикот не може и не смее се гледа како критериум врз основа на кој што ќе се прави етничка структура на државата. Јазикот е потребен за нешто друго. Значи, како белег го вклучуваме во пописот, бидејќи во Македонија со закон е возможно да се образуваат луѓето на мајчиниот јазик. На дел, на неколку јазика, не може да сите, бидејќи не може да се створат нели доволно паралелки услови и така натаму. Кога би имало и тоа би било возможно. Од тука е потребата од
јазикот и тоа би го поставиле како две прашања во пописот. Да. Мајчиниот јазик, кој што исто така лицето не мора да знае да го говори во моментот, но многу возрасни лица кои што го знаеле мајчиниот јазик кога биле деца, бидејќи тоа е оно јазик кој што прв го запознаваме како и почнуваме да слушаме, а сега не го говори. Така да би прашале и за јазик кој што се говори во домакинството, што исто така е случај каде што, например, имаме мешани бракови од две различни етнички заедници. Брак, каде што деца да говорат еден јазик, родителите може би на друг јазик или на различни јазици, и оној јазик кој што се користи во комуникацијата во домакинството. На една куќа се зборуваат две-три јазици. Можно е, можно, можно е. И тоа, или говорат на еден јазик, да полесно да се разбираат меѓу себе, или да се разбираат воопшто. Така да ги... Оној јазик кој што најчесто го користи лицето заради образованието. За да може да се планира образованието на јазиците кои што се говорат во Македонија. Исклучува за таа намена, ништо повеќе. Значи не може и не треба и не сме, инаку да се разбира, ако некој сака да злоупотребува да прави било какви комбинации, може се и се што да прави. Меѓутоа во суштина ние јазикот како белег го вклучуваме од сосема други причини, а не од тоа да се прави етничка структура на населението. А за верскиот дел, бидејќи и овој, вие кажете дека треба да се укино. Зошто и верскиот дел или верските... Нема никаква улога, нема никаква функција. Па не би било подобро да знаеме во која верска припадност се нашите граѓани? Ама тоа е чувство, да се разбереме. Тоа е мелива категорија. Тоа е чувство. Денеска, земете податоци од претходните пописи. Ке видите дека бројот на лица кои што беа атеисти, во пописите пред осамостувањето на Македонија беше се... изразено висок. Сега ги нема, не изумреа тие луѓе. Да. Значи, тоа е мелива категорија. Тоа е жива материја, да. Исто и кај етническата припадност. И тоа е чувство. Вие имавте 10.000 југословени порано во Република Македонија. Во пописот 2002 година дали имаше неколку? Ако воопшто ги имаше. И тоа е мелива категорија. Исто така и тие луѓе не изумреа едноставно. Своето чувство се промени. Затоа, велам, ова не е белег кој што е фиксен, кој што е документиран, кој што е запечатен, како да речам. Кажете ми како ќе се изнесат децата од мешаните бракови? Да, па и ова треба би требало значи, да биде, не, ова би требало да биде посебна категорија. Апсолутно, нешто да кажат. Можеби би требало да биде посебна категорија. Значи, деца што се со мешан брак. Се сложа уставот овозможува да не се изјаснат. Да. Е, сега вака да ви кажам еден пример. Албанија, минатиот попис од 2011 година, го воведе. Ја воведе етничката припадност во пописот. И добија резултат, само 40% од населението се изјасни по овој белег. Нивно право. Бугарија беше исто така случен во 2011, само 20% се изјасни по овој белег. Значи, нема ефект. Зашто го собирате? Вие, ако целата популација не ви се изјасни, тогаш немате репрезентативност. Да, но Македонија од сите овие држави е малце по-специфична. Видете, секој ја гледава својот аспект, дали е специфична. Не, заради мултиетничкиот реалитет, реалност. Па не, балканска држава која што е моноетничка. Да, ама Македонија е веќе по... Горе, ама тоа никој не го спори. Ние на овој начин не сакаме да го спориме тоа. Воопшто нема политичка позадина идејата да се тргне. Напротив, да се тргне политиката, можност да влезе политиката во попис. Бидејќи ни го пропасти пописот во 2011 година, а маха мачевни и претходните пописи за да обезбедиме каква таква заштита од влијањето на политиката. Па, 94 година одека се формира една огромна експертска група од странство, од Европа, која што токму заради оваа причина беше присутна тука, добро, и нам да ни помогне во некоја рака, добро да се подготвиме за пописот, меѓутоа и да добие некаква верификација тој попис да се призне од сите етникуми во државата. 91 година имавме бојкот. Тоа е директно мешање на политиката во пописот. Пописот нема политичка цел, сакам да речам. Себак, не... А се прави политичка акција. Мораме да го избегнеме тоа. Не е лесно, господине Симовски, во Македонија не е лесно да не се меша политиката. Значи, ако сакаме да бидеме членови во клубот кај што имаме намера да одиме, тогаш мораме да се менуваме. Јас сум многу свесен дека отворив таму тема со овој предлог. И вие спомнавте дека ова би било ризично заради политизација на пописот. Значи, да. Освен ова, дали мислите дека има други ризици или не знам, кои би влијаеле на
на пописот, освен политичкиот дел, да кажем. Не мислам дека сме. Значи, ова е клучната работа за стручно, комплетно подготвени да го спроведеме пописот како што треба. Впрочем, ова не е прв попис кој што го спроведува Република Македонија и ова институција. Ова, ако не се лажам, еве да го броиме овој неуспешниот 9 или 10 попис што спроведува Македонија. Значи, имаме и потребно искуство, и потребно знаење, и доволно кадар тоа да го направиме. Не гледам никаква причина кога би се спровел во едни нормални околности тој да биде неуспешен, напротив. Мирë, jemi kthyer në studio për të vazhduar debatin. Në fakt, drejtori i Entit Shtetëror për Statistikë hodhi disa gjëra që mund të diskutohen. Kryesore që tha ai është pra se nëse përfshihet elementi etnik dhe fetar, ka rrezik që të politizohet ose politika të ndërhyjë në këtë regjistrim dhe të mos kemi një statistikë të saktë, por të jetë e ndikuar politikisht. Bexheti, si mendoni ju? Ka drejtori statistikave kur e thotë të? Tham drejtën, unë edhe nuk do merrem shumë me deklaratën e drejtorit, se edhe ashtu jam i ftuar në cilësinë e përfaqësuesit të subjektit politik. Mendoj se betejë jon për këtë çështje do të vazhdoj në kuvend dhe në institucionet e tjera, dhe me thënë. Nuk e ka të drejtën ekskluzive një drejtori një entit që të parashë. Absolutisht. Nuk e dim në farë mënyrë është kryuaj draft propozimi, po ne duhet dëmës dëshmërisht të zbulim se kjo është një qasje në të dëmës dhe pushtetit, e cila fshihet në emrin e një drejtorie, që është tendencë dhe prin start është si proces politik, dhe unë ju garantoj se me këtë aspekt këtë të dështoj, sepse nuk dhe të lejot në asni moment. Si me ndore nuk dhe të lejot? Po edhe nga presioni jonë drejt partive shqiptare që jenë në pushtet, që në asni mënyrë kjo tendencë të mos kalohet, se shifet se si proces është puro politik, aq më tepër kur shifet se i referohet shembullit të 2011 se na paska dështua atëherë dhe do të dështoj tani. 3 milion euro i nga gjodë me thanë atëherë se si të bëhet trajnimi. Jo, do mlesh bëj pyqet që të vazhdoj, është në shërbim të asaj që thoni. Nëse një drejtor i një enti që sigurisht është institucion, por ai nuk ka aq potencë politike për thënë një deklaratë të tillë, dhe ju thoni që është në start politike, pra është një proces që indikuar politikisht. Atëherë, si mendoni se do ta ndaloni, nëse tashmë është vendosur një gjë e tillë nga fuqitë më të mëdha politike sa që jeni ju? Shif, Maqedonia tenton të jetë një demokraci konsensuale, do të thonë, sistemi i saj politik dhe vendimarrja e tillë nuk mund të jetë një drejtë ekskluzive, një drejtori, po edhe një subjekt politik. Jo, më nuk si lëre drejtoris, s'po merë njëri me drejtorin. A mos valë është marveshje lësë dhe më bëdi, po të them konkrete, që të mos përfshijet kjo. Ka pasur një propozim, ka bëdi e që... Jo për këtë, ka pasur propozim që mos ketë registrim, po... Por dhëro. Litëm ta përfundoj me një. Mos ketë... Po, përsëri do bëj një kronologi të ngjarjeve që ka ndodhur, mund të ndërlidhim, edhe nëse doni, edhe me heqjen e shtesave fëmirore për fëmijën e tretë, me thënë ku shifet ajo frigat, se atë mundësi e shfrytëzuan edhe shqiptarët dhe edhe këtë cilësoni si disfavor shqiptarëve. Edhe ajo është disfavor të shqiptarëve, po edhe ajo që parashef që në ligjin, do me thënë, në përmet fundit të pensional të parashifet një ndim të cilët kanë një ditë më spaku, një ditë përvoj pune. Të gjitha janë tendenca, do me thënë, të cilat kanë një prapavi politike, po mu me vërtem vinë keq faktori politik shqiptarë bëdi e cila është mjaftë të heshtur nda e tjene. Ata para pëlqin të marim pjesë në për debate televizive ku do flitet për amnestin e të dhënuesve të 27 prillit, ma djetë arsjetojnë propozimin e kryeministit Zaev se si duhet falur, dhe sot nuk i kemi apo mungojnë në për debate, po kuptohet që opinioni dhe duhet që të analizoj dhe me thënë sjellin e tyre, neglijencën e tyre ndaj këtyre proceseve mjaft politike, dhe gjithsesi se ne si opozit politike, si parti politike, po e bëjmë punën tonë duke i detektuar dhe maksimalisht duke u munduar që këto tendenca ti parandalojmë që në start, por mu më vjen kezë me thënë e proklamimi i Maqedonis multietnike dhe me thënë që në asë një moment nuk po shifet, këtu kemi një tendencë krejtësisht tjetër, nëse e vërejtët edhe të çështja e gjuhës, tani e shë pala maqenase se gjuha sa në qenë ka e rëndësishme me qenë se duan të vëndojnë në grafën,
përderisa ne kërkojmë që gjuha jonë, gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare krahas maqedonishtes, aty kemi problem, domethënë dhe nuk po pranojnë një gjë të tillë. Ajo që vuna re, domethënë të çështja e gjuhës, kuptohet se kjo që nëpërmjet këtij modeli, domethënë të regjistrimit, parashifet që të rritet numri i popullatës të cilët flasin maqedonisht, kur e kemi folësve, përdoruesve të gjuhës maqedonisht. Po kur dihet se përveç etnitetit maqedonas flasin gjuhën shqipe edhe etnitetet tjera, domethënë vlehët, serbët, goranët, bosnjakët, kështu që do të tentohet që në mënyrë artificiale të krijohet një dallim mes dominancës mes etnitetit shqiptar. Kështu që ne mendojmë që ky model dhe ky propozim ligj duhet që në start të mbrije, dhe kuptohet që duhet të jenë më të zëshëm edhe një herë përsëris partitë shqiptare që janë pjesë e pushtetit dhe të mos defokusohet edhe opinioni me problemet reale, domethënë të cilat i përmenda më herët që janë në prag me ndryshimet kushtetuese, ku ne po bëjmë tendencë si parti politike që të kryejmë një unifikim brenda kampusit shqiptar, që ato kërkesa politike domethënë të inkorporojmë në kushtetutën e Maqedonisë dhe një herë përgjithmonë të i kalojmë ato ndarje politike dhe shqiptarët të kenë vendin e merituar në kushtetut dhe jo të paraqiten këto që i hedhin mjegull sy publiku, dhe me thënë, me këto tendenca për ta defokusuar edhe opinionin. Kështu që shpresoj që kjo çështje do mbaroj edhe pa shku si propozim në qeveri, mos flasim në kuvend, dhe me thënë të arije si liqë. Pra ju jeni optimist që do të blokohet një gjëhet? Nemi të bindur se do të tërhiqet ky, se do jetë presioni shumë i madhë ndaj qeverisë, mendoj se edhe BDI-ja do të rishqyrtoj këtë rast dhe nuk do të lejohet që me këtë principe të krijohet apo të kaloj regjistrimin. Mirë, Recepi? Pas në mungesë të përfaqësuesve nga koalicioni qeveritar, neve duhet që të polemizojmë me atë që ka thënë një drejtori. Duke supozuar çfarë mund të thonë ata. Po, kështu që një pjesë e përcolla me vëmendje dhe ai edhe pse fletë për rrezikun e përzierjes të politikës në regjistrimin, ai nga ana tjetër bëhet politikan, luan rol në politikan dhe deklarata politike. Sot s'duhet përzihet politika, nga ana tjetër ai është i zgjedhur në një institucion me vendim politik nga subjektet politike. Po, mirë, çdo pozitë në shtet që me automat, jo, nuk është zgjedhim parti. Ky është model i mirë i keq është modeli jonë. Kështu që është hipokrizit thuash politika zot përzihet, ai është proces politik. E dyta prejudikon thot për shkak të përzihjes politikës ka dështuar regjistrimi 2011. Dhe plus shkon edhe më tutje dhe thot që kjo ka qenë për shkak se një grup ka dasho që ta shton numrin e ati grupi në njërë artificiale ose në njërë të paregut. Duke aluduar, na? Po, këtu është pyetja. Pse deklarata tila? Në ka aludon ai? Cilë është ai grup? Pse e nuk e thot me emër që kjo grup e ka ba? Fundit, e përmendi dhe flakroni, Prokuria Speciale ka rast në registrimin dhe veç ka lantë. Dhe ne shpresojmë dhe insistojmë që duhet zbardhet e vërteta e plotë e çështjes të dështimit të regjistrimit. Mos flasim për aspektin e dëmtimit financiar të buxhetit të qytetit, po ka edhe dëm tjetër politik që gjithsej kohe ka lënë hapësirë për kështu spekulimin që del një njeri i papërgjegjshëm si drejtori i entit dhe të thotë që një farlloj grupi që me automatizëm paraqitet për të cilin grup ka të bëjë. E dyta thotë që statistika, operacioni statistikor është për procese për projekte zhvillimore. Çka ka lidhje gjuha me projekte zhvillimore? Këtu duket që ka hile prej në start. Në fillim të elaborimit, në hyrje, thash që Slevizje Besa e kishim një nga pikat të regjistrimin, nevojnë e regjistrimit populatës, por edhe ridefinimin... Se kishit menduar se këshumë? Jo, e kishit menduar shumë mirë, dhe më tutje vazhdoj një mesjarim me ridefinimin dhe reformimin e entit statistikore, institucionit i cili do duhet të abëj këtë operacion. Shifni, ne flasim për një statistikore i cili për 300 punësuarve ka vetëm 23 shqiptar. Zëvendës drejtorin e ka shqiptar. Dhe do të flasë edhe për atë, dhe dikundi 15%, shifni a i thot se duhet përqindja e etnikumit, po neve
që t'i realizojmë të drejta tona dhe çështjen e që ka qenë nga marrëveshja e Ohrit për përfaqësimin adekuat, ne na duhet ta dim edhe përqindjen. Apo e dyta, ai prej 8 sektoreve në endin statistikor, asnjë sektor nuk është shqiptar. 36 njësi rajonale ka, asnjë në kodhesh shqiptar. Para më ndonin Tetov, si për shembull, që apo është percepcionin që si një qendër e madhe ku jetojnë shqiptarët, nuk ka udhëheqës të rajonal shqiptar. E këto informacione që u dhash, besoj që ndërlidhin edhe përgjigjen që çfarë peshe politike dhe profesionale ka ky zëvendës drejtori, i cili është zëvendës drejtori. Për korrektësi me publikun, zëvendës drejtori ka qenë i ftuar në emision sot dhe do të pranon, mendoj, do të ishte prezent, por ishte jashtë shtetit. Duhet ta potencoj këtë. Në thot kemi të bëjmë një prej institucioni i cili në pozita udhëheqëse nuk ka shqiptar, cili 10 vjet ka patur, ka punuar në drejtimin e nënshmimit të shqiptarëve dhe me veprimet që kanë qenë në brenda, kanë detyruar që disa prej entiteve statistikore ta lënë punën dhe dalin prej punës. Tash në kohëve të fundit, si mas informatat që e kam, ka disa levizje të vogla, mirë po janë vetëm se mund të them intervenime kozmetike, në mënyrë rënjësore ose përmbajtësore nuk kanë ndryshuar kur gjatë. Kështu që ne nuk, si parti politike, që profesionet shqiptarët, nuk mund të kemi besim në institucion ku nuk ka përfaqësim në pozitat udhëheqëse dhe të rëndësishme të entit për statistikë. Kështu që dyshojmë në kredibilitetin dhe në sinqeritetin e këti operacioni. Atë që u përmenda atë edhe që profesori ndëruar akademiku Zezë Qiri doli me një analizë për mundësinë e keqpërdorimit të çështjes të gjuhës, që aty na lën neve pse gjuhën e dashkën që të mundet të shtohet numri i personave që flasin maqedonisht dhe që të mund të mandej në mënyrë indirekte të nxirren konkluzione, po jo ka qenë kanë ky grup, ka që ka grupi tjetër. Shifni neve sot kishte informacion në mediumet që shtetësi bullgare diku në 153.000 ishin lëshuar dhe 40 diçka mijë ishin ende në përpunim. Thotë ka lëvizje të popullatës mjaft prej që ka hikur prej këtu, ne kemi të qartë, mirë po mos lejojmë neve të me deklaratat të tila si drejtori Apostol Simovski, që të mund të preudikon se qënë kanë shqiptarët e i grupi i cili i pas ka frikë regjistrimit. Ne duam që të zgjidhen çështjet. Tash jemi në fazën e ndryshimeve kushtetuese, shpresojmë që do të reflektojmë partitë shqiptare në start, që të bëhet heqja e kushtëzimeve me përqindje, dhe në basit të hiqet, mande mund të bëhem një operacion statistikor të pasër, por përsëri të ketë graft e etnitetit, pse dum të adim sa ka shqiptar, sa kanë përkatësive tjera, se një falloj mënyre dhe gjitha këto levizet e fundet që po bëhen, ka një tentativ dhe po kryot një përshtype që po duan të fshin shqiptarët si emër, si term nga në gjitha dokumentet. Si nga dokumentet udhëtimit, si nga të dhëna statistikore, si nga çështja e dokumentave tjera personale, kështu me radhë, në falloj mënyre, po vjen puna që dikush po don në mënyrë shumë kulturuar dhe sofistikuar, që të na sjellë neve një situatë duke ne sjaruar dhe standardet evropiane. A mos do të na tregohemi shumë të viktimizuar gjatë gjithë kohës që po ankohemi? Po jo, ne flasim me dikush do të na zhbëj, dikush do. Jo, flasim për zhbëj. Ne kemi nuk mundet të na zhbëjnë. Ne flasim për tentativa, për çështje teknike në dokumente, kështu me radhë, dikush po mundohet, sa nuk mund të zhbanë popullisht këtu ka qenë dhe të vazhdojnë më të gjithjet. Mirë po, pse neve kemi kategorizime të shumë fishta? Në thotë, duhet që të përcaktohemi thash, nëse kjo qeveri ka ardhur me program për një shoqëri për gjithë, për koncept qytetar, duhet të veprimet të jenë koncept qytetar. E jo të jenë me standarde dy fishta. Mohamedi,
Pra, ju, ja, një pyetje do të bëj, do të përgjigjesh, pastaj do vazhdosh me analizën tënde. Ktu kemi dy përfaqësues të partive opozitare shqiptare, mungon përfaqësues nga partia në pushtet. Sipas jush, deklaratat që sapo than dy përfaqësuesit e partive opozitare, a mendoni se kanë ndonjë peshë reale në kuptimin e pengimit ose stimulimit të diçkaje siç ata shprehen, apo thjesht është një formë, një dëshirë, sigurisht një vullnet i mirë për të ndryshuar diçka? Pra, dalimi mes potencialit real dhe dëshirës për ndryshuar. Jo, potencialit mund të jetë bërë shumë efektiv. Fa nësë janë dy parti opozitarë. Shumë mirë, po. Këj proces, ashtu si e tha këj drejtori, që më duke se sa po është thyrë nga Afrika, ku ka marrë ato modelet koloniale të politikave regjistruese, dhe pak prej atyre që duhet, tjeshtë batë është marrë, e kam analizuar që më parë, modeli i mbretërisë sërbë-kroate vitit 27 kura ba. Njërështë atër Macedorën nuk kënë para parë në të grafë shqiptarët, jenë para parë Macedorët jo dhe Malazezët jo. Në deklaratën e parë që lezovë unë para intervjisit që të ka dhënë ty, a i kishe se do të merët gjohë për përkatsia fetare me atë që në Maqoni në regjistrimin, nga regjistrimi jashëm të dalë dualiteti muslimano i krishter i populatës në Maqoni dhe përmes ati dualiteti më dhe të bëjnë atë përthyrjen dhe genocidin statistikor të shqiptare përves emrave. Si, ka thënë që do të përshjet të elementin me ta? Po, këtë më partë të se edhe në mërveshën e prespës ka disa indikacione që... Nuk jam shumë i sigur të aja ka thënë këtë, duhet të verifiko. Po, në deklaratët që edhe është në 10 minutë që në tojë, unë ati e kom përmente. Po, duke u kazohë në deklaratën të të bashkë, ta që ka ndrukë. Oshë gabim. Ky proces... Më falë, vetëm për qështje koreksie, duhet të apërë. Për para një jave, nëse nuk gabuem, unë isha prezent në një panel diskutimi që ishte pjesë e entit shtetërorë për statistika, ku ishte iftuar edhe një ekspert zviceran, dhe aty bashk edhe drejtori, po edhe eksperti në diskursin e prezentimin e tyre që kishim me PowerPoint, përmendën pjesën, pra që atë dit, për para një jave, thanë që elementi etnik dhe fetar propozojmë që të eliminohet. Tani nuk e din do se ka pasur zhvillime të reja, por... Po, edhe deklarate, këti drejtori është thelësisht politike, por regjistrime dhe shtetet multietnike janë thelësisht më politike. Në shtetet multietnike dhe kafja, për të apej bashkë një Maqedonë dhe një Shqiptarë, do të këtë një mërveshe, ose një konsenzus me... Përse do të... Po, si. E tani, në konceptin në ta që do në të bëjnë përmes etnicizimit të shtetësis, të në këthejnë të gjithve, jo në Macedonas politik, po në Macedonas etnik, dhe... Mja, mund të realizohet, a mos të shtetë... Nëse rrinë shqiptarës të vdekët, jo mund të realizohet, edhe të fshejnë, edhe... Kjo është qështje e drejta e egzistencës të një popli politikisht lidhet me qështjet e regjistrime. Një, është gabim që i thotaj se Evropa nuk meret me... Në shtetet e bashkohëve të Amerikës, tash përkatsia etnike e atyre populatëve të qire, tash meret pikrish për nevoje statistikore. Ta dhe sa janë Kilian, sa janë Shqiptar, sa janë... Po, mirë, po, shtetet e bashkohëve është shumë specifike. Në konceptit qëtër... Sepse qëtë popull janë tardu, nuk është të vëshirë gjesh popull autokton dhe qëtë janë Amerikanë. Kërë ka gabimi ki, thotë nuk ka nevoje. Një politikë thjesht të mbreshme koloniale, në qoj 25%. Në punësim mëndaj, ne mund të jemi edhe të shkollohme dhe më tepër 20%, ajtë do të fuse ty 25% më një shifrë të falsifikohme. Asa i thonë në terminologjinë në regjësimeve genocid, statistikohër, të zhdukaj në atë. Edhe... Pjesën për 15% të shqiptarve do të forzë vetën e vetaj në përësim, atër ku do tjetë regjistrimi në funksion të atyre politikave edhe zhvillimore të mirëqenje sociale e të tjere. Ose, kemi rastin të tjetër kështu, në të tovë, nëse i marëm rastet e parametrave ekonomikë si do të përdore këj regjistrimi. Ka shumë nësi dhe parametrat ekonomikë. 70% të shqiptarve, dhe më thënë të kryonin dhe të ardhëra, qoftë me biznesi i vogës, kjo do tjetë një pasyrë reale dhe sa të varfër janë shqiptarët në shumë segmente, sa shfridzorë shqiptarët për të tjere,
ekonomikisht, ose në aspektin financiar, 4 milion euro, prej 3 milion dhe 4 milion euro në dit bën gjiro ekonomia e Tetovës dhe të dhonat të jetë. Ato i shkojnë qeverisë, mënda me blok dotacione në arsim ose në kulturës, i këthe një 3% që një shfrizim i mbrendshëm kolonial që e sigurojnë Macedonasti për vetën e vetë. Aspektit tjetër më dhe ku ato mendojnë se do të shkojë si ka shkuar në 26, kur me dekretin e Rankovicit pjesa ortodokse për një natë kthehet në Macedonas, dhe tash do të shfrizojë të drejtën e vetë të deklarohet se është shqiptaraj që ka mendë që ta deklarohet të drejtë. Edhe këtu, basi popullata, është elementi, kriteri numër një i një shteti, popullata, teritori dhe qeveria. Tash problematika është tash ky popull që e qërë vetër i shumës, prej sa etnikumisht të qera të përzire, i ka përzire më një kazan edhe i ka ba vetën e vetë. Kjo është numër një në për të pas një shtetë legalitetin e ekzistimit të vetë, popullata, teritori dhe qeveria. E të një. Nëse shkohet me këtë mende, që nuk është krye me vete këtë që e thotë, këtë është detektor, sa e janë shqiptarët të vdekshëm për të mbrojt të drejten vetë, edhe po të mësisht e thilësisht politikë institucion, veçërisht, që është maj pa reformumin nga 91-shi, dy registrimin ndërkomtare, rezultatet zyrtare për ashtu të drejtës të diskrecionit një shtetë që ka të shumëte që komisioni ndërkomtarë mos të ndërhyjën në shpaljen e rezultateve. Unë e di rezultatit fundit i 2004 kura shpalë i këtire shlirimtarve që erdhen. A ditë dilemat janë ditë nga burimi që kemi pas në edhe në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe tjera, kanë qenë dilemat të rrinë konsenzus politik me këto përfasuset e shlirimtarve sa të shpalë e shqiptarët, një sa kanë dalë shqiptarët. Edhe është para se të shpallëshin shqiptarët, ne dishim se do të shpallë 25% e diçka. Kjo është mërveshë të cish politike, por edhe anti-shqiptare. Dhe ky, unë përshëndes këtu, po të rejnë këm gullës, hishë mos e interesoja se ata që zvinë. Kjo në punë në shqitën, jo vetëm rejnësimi. Kemi pas dy rejnësimi ndërkomtare, mjerisht, nuk është vetëm të qështë e nërkomtare. Do të gjejmë dhe shqiptarë që i qëndrojnë atë i regjistrimit. Vetë shqiptarët ka rastet të tila që i kanë shqitë numrat në disa qytete. Dhe disa gjana Shkupi si është fryj pre katondëve të përanshme të Shkupit, ka dy regjistrime bënë në difish që të shtohet praneja i Macedonëse si shumis në Shkupit të tjere tjere. Ose endë të vdekurit janë, të marën roga, marën pensione, në gjallën për regjistrimit të tjere, dëpëtan, absolutisht është tëllësisht politikë dhe një tendes për të manipuluar, veçanërisht numrin e shqiptarë në mënyrën më skandaloza, që unë nuk besoj se nëse shkonë me këtë kokëfërsi kjo qeveri, shqiptarët, s'ka birë shqiptarët që do të pranojt të dalë në regjistrim, do të bojkotojnë, po të të shohëm, edhe pse para kësaj ka dhe qështë të qera që do të i kryrë shqiptarët. Me qenë se këtu tani diskutohë se opinioni përgjithshëm është që kjo gjërë nuk është në rregull. Unë preferoj të shohim gjërat edhe nga këndi tjetër. Nëse nuk përfshihet, e zëmë se nuk do përfshihet elementi etnik. A mos vallë, pyetje për të tre, a mos vallë, shqiptarët më nuk do të fitojnë të drejtat e tyre në bazë të përqindjes, sepse nuk do të kemi më të dhëna të, si me thënë, konfigurimit etnik në Maqedoni, a mos vallë kjo do të ndikoj pozitivisht, që jo vetëm për shqiptarët, por edhe për komunitetet e tjera më të vogla që të shkretët nuk e arrin 20% për të marë frym, kupto, atër edhe ata do fitojnë gjitha drejta që duhet t'i ketë një njeri në një vend normal. Pra, a mos vallë do t'hiqet miti i përqindjeve në shtet, dhe do t'kthehet shtetin në një normalitet, ku të gjithë po bujtë pavarësisht për përqindjes së tyre, do të fitojnë të drejta që u takojnë si që janë gjitha vendet e botës. Jo. Të botë zhvilluar, plas, po. Jo. Etnikja pikërisht është në modë tash edhe në shtetet më klasike. Bile në Francë,
Këto tash manipulimi ku tendenca ekstreme të djathtë është. Jo të ekstreme. Po, jo, për nevoja statistikore, për mirëqenien jetësore si ta përmirësojë. Atëherë çfarë do të ndodhë? Atëherë çfarë do të ndodhë? Me kjo çështje 20%. Po, se mbasi merrem që 25% me menaxhimin gjyqësor dhe me të drejtat gjyqësor, nuk varet prej numrit. Që të tregoni sa skandaloz është ky ligj që pranojnë tani shqiptarët për gjoje për gjumët. Ligji në kohën e Miloševićit për gjumët dhe që ka pasur deri në katër varianta, siç ka pasur titullohet kështu, ligji për përdorimin e gjumëve zyrtare në Serbi, jo të përdorimin e gjumës serbisht. Ta që kanë banë ndryshimin për të putë një status të veçantë të ketë Kirilica Kërshi Latinisët. Edhe atë të tëtë, në rastin në rafsh shtetërorë, dhe të vëmenjën të kemi, të Serbisë, një etnikum, mbush shifrën për 2%, e drejta e ti gjyqësore në instancat individuale, në instancat gjyqësore të qera në komunikim me shtetin, është e pakondesueshme, në 2%. E tash, në rast e për drejta kolektive gjyqësore, Serbia atëherë ka marrë 15%, Malizi po ashtu 15%. Kjo nuk do varet prej regjistrimit, po do varet prej të drejtët që duhet të nxjerrim në ligji, domethënë, e drejta e zyrtarizimit të bashkëzyrtarizimit të Shqipërisë të bëhet mbi kritere që bëhet në ne a flasim që gjithë kohës që ne zduam që gjua Shqipe që jetë gjuan që e flasim bë 20% e populatën shumëra. Në atë realitet që supozohet, atër nuk do tjetë gjua që e flasim 20%, po do jetë gjua Shqipe sepse zdim sa jemi. Jo, o e shtërësi dilemë, por dhe ofra. Këtë debat përndohet edhe në momentin kërë u bëni mobilizim politik, që të hiqet 20% që, dhe këtë moment përndohet për momentin që të rezikot a 20% që me të cilat disa të drejta dhe me thonë ne i përfitojmë si shqiptarë. Po pse duhet me përqinje të vitojmë të drejta, dhe në këtë se marë? Jo, kjo është qështje që duhet i përkëtë në i kuptohet edhe të qeverisë, sepse nuk... Njeriu është njeriu, dhe përse nuk tre nga dishmëri për ndryshimet kushtetuse. Ajo që është e vërtet është se ka një problem tjetër se pse bëhet e gjithë kjo, se dihet se etniteti shqiptar dhe etniteti maqedonas, më thonë, janë të parafort me numër. Për dallim nga etniteti tret, i cili është etniteti turk, është shumë më i vogël se etniteti i dytë. Se dy etnitetet e para. Dhe kjo si duket ju pengon palës maqedonase se shqiptarët me të drejtë duan të jenë popull shtetëformues, do të thonë në organizimin politik. Dhe kjo është një aspekt hileqar ku don të zhbohet ajo, e cila e kemi edhe te aspekti i preambullës ku me një farë mënyre bëhet ajo ndarje. Kështu që poshtu edhe nëse i referohemi edhe marrëveshjes së Ohrit, është pjesë që don të futet në aspektin konstitutiv dhe historik në preambullën e Maqedonisë. Edhe aty 20% që është një element, do të thonë që ne dim se e marrëveshja ka arritur në rrethana luftë dhe tani ishte momenti që ne të kemi një evoluim politik, dhe me thonë, të demokratizojmë procesin me kërkesa reale, dhe me thonë, që kemi edhe për obligim edhe në kuadrë të deklaratës partive shqiptare që e kemi nënshkruajtë, dhe me thonë, edhe për këtë çështje. Ne nuk, po ne jemi këtu që gjithmonë t'ju kujtojmë, dhe me thonë, edhe opinionit, edhe partive të tjera, se kemi bërë një zotim, dhe në këto moment e kërkohet një unifikim i spektrit politik shqiptar. Fatkeqësisht, dikush e minoi atë trujes, me qëllim që mos të kenë palës shqiptare një këmgullje politike, dhe me thonë, kur të hapet kushtetuta, ose kur të vjetë të çështja e regjistrimit, dhe është fatkeqësi kjo që politikanë të caktuar shqiptare, dhe me thonë, gjithmonë përcaktohen nga ana e qeverisë, sa nga ana e kërkesave reali, për të cilat i kanë marrë votat, dhe me thonë, nga elektorati shqiptar. Mendoj se kjo tendencë të duhet që të përfundoj, dhe me thonë, rresë çështjes regjistrimit, të jemi këmgullës si subjekte politike shqiptare, presim edhe nga shoqëria civile, nga analistët, dhe me thonë, të jenë më aktiv, të sensibilizohet masa që t'jenë më rezistuos rreth këtij fenomeni që unë e paraqita me të drejtë si një lloj asimilimi më herët. Okej, mirë. Udrokas. Po pyetjen që parashtrohet është ndonjë duket improvizim, mendohet se
kjo qasje në regjistrim e ka për qëllim që të jepen më shumë drejta e të hiqet e o përqindja në fëlloj mënyre praktike. Shifni përqindja dhe në kufizimet mundën të hiqen me ndryshime të kushtetutës dhe takteve ligjore. Tash jemi në moment të pikërishëm kur jemi në atë proces, ka energji pozitive, kryeministri dëshmojti që ka pas negociata direkte me deputetet e VMRO-s për të siguruar votet e tyre në debatin e fundit që e patë në opinion. Kështu që të shfrizohet kjo energji dhe të bëhet pak negocime, dhe të negocion pak me ato të VMRO-s edhe për të benefitet të votuzve shqiptarë të cilët e votuan ata. Kështu që të hiqet njëre për gjithmonë ato për kufizime, dhe mandej mund të flasim për standarde evropiane, për përqasje qytetare, për koncepte, se fundit drejtat këtu janë sankcionuar më që dhe një kështu me numra, ndryshe drejtat dhe obligimet të rjedhin nga shtetësia, s'ka përse të përkufizohet në basë të numrit dhe të dedikujt. Mirë po, të gjitha tendencat dhe levizet që bëhen, dhe që janë bëhen në kohën e fundit për fatë keq, janë që çdoherë kanë një faloj prapavije dhe unë besoj që në këtë rast konkretisht partitë shqiptare dhe deputetet shqiptar që janë në BSDM, por edhe deputetet tjerë do të ngrenë zarin rrëtë se qështë që kjo mos jetë edhe një levize, një projekt që do gjenderon pak rënajtësi dhe do të tensionon marrëdhëniet ndëretnike dhe do të kuptohet se bëhet fjalë për një tentativ dhe një hile të një institucioni ose ndo një persone. Se fundit unë e përmenda çështje në përfaqësimit të shqiptarëve në entin statistikori cili duhet si mbas planit 2020 të bën zgjedhje. Ky drejtori cili flet do të na tregohet se është i shkarkuar nga ajo bara etnike, pse s'po ska vendosur, po politike e cila flasim, kur flasim politike, se shifni shqiptarët kanë problem edhe institucional, institucionet e kapura kanë bërë padrezin një gjithë qytetarve, por plus edhe si shqiptarë të dy fisht kanë pas një problem. Kjo mëzdon të thotë që këto shqiptarët që janë të punësuar këtu, janë të paaftë, se s'ka asnjë për shqiptarëve që mund të jetë udhëheqës, ose në renale, në fundit vizohen zdrejtori, le delin e të tregon që çka ka bë me angazhimin e ti dhe çka kanë përfitu shqiptarët me emërimin e një zëvendësdrejtori shqiptar. Për këtë shkak duhet institucionet të reformohet, të këtë jetë kredibil. Po nuk është thelbi, nuk është thelbi ky institucion. Po jo, flas për qasjen që teknikisht duhet të kryej çdo punë që ka për të bërë. Po institucioni i cili do ta në fund fundit do ta bën regjistrim, kuptoni. Edhe këtu duhet ketë po ashtu nga ekspertë ndërkombëtar, shifni. Ne jemi një shtet që po kalon një tranzicion dhe kemi dalë nga një krizë e thellë. Kemi nevojë neve për mbikëqyrje dhe për tranzicion mbi 20 vite atë. Po, për fat të keq, nuk mundet në këtë moment nuk ka mirëbesim me një fjalë dhe kohezion shoqëror as intra as interetnik për të menduar që dikush profesionalisht don që të bën një farë veprimi profesional për çështje zhvillimore, po këtu ka prapavija tjera. Mirë. Edhe diçka tjetër, shtoj ndoshta është më rëndësishme përmendet. Nëse çështja e fundit, dhe me thënë, e referendumit që kishtë të bëje, po ashtu ndërlidhet edhe me aspektin e regjistrimit, se shpesh herë, dhe me thënë, nuk dhjetë edhe numri i votuzve, që kjo ndërlidhet me numrin e sakt të popullsis, e cila po ashtu do të ndërlidhet edhe me numrin e cenzusit politik, edhe një mos regjistrimi dheri tani shumë ka sjellë politike, dhe me thënë që mos kemi një pasqyrë reale të arbitrare. Edhe kjo në momentet caktuar, dhe me thënë, është keq përdorur politikisht, qoftë edhe për zgjedhjet të presidentit të shtetit, dhe është lënë gjithmonë një hapësirë për të keq përdorur. Dhe ky proces është i lidhur ngushtë edhe me ligjin, dhe me thënë, për zgjedhje, pastrimin e listave zgjedhore, pa tjetër të bëhet një regjistrimi mirë fillt, ku do tjetë edhe grafa e etnitetit, ku do tjetë edhe fundit sa votus shqiptar ka, dhe sa e në votusit maqenas. Se sistemi është i tilë, i cila reflekton dhe me thanë, dhe kjo që paracitit drejtori është në kundështim me këtë aspekt që ka të bëjë edhe me sistemi zgjedhore.
Okej, okay, mirë. Edhe një element tjetër duhet mendoj unë ta diskutojmë është pikërisht aspekti religjioz. Ne madje emisionin e kemi titulluar regjistrim pa fe dhe etni, duket si diçka agresive ose arrogante, por në fakt është një propozim real, pra një regjistrim pa aspekti religjioz dhe etnik. Si mendoni, po flasim gjithmonë në mënyrë hipotetike. Nëse ne nuk kemi një informacion ose një statistik mbi përkatësitë religjioze ose fetare të komuniteteve në Maqedoni, a mos ndoshta kjo bëhet për të mos u kuptuar se kush është dominante ose cila përkatësi fetare është më dominantja në Maqedoni, sepse edhe këtu më duket që janë aty me numra, flasim si për shtypje tani. Edhe këto është tendenca manipulimit që të fshe edhe numrin e besimtarve musliman këto, përse pa mërës nuk kemi vetëm ne shqiptarët këto, ka edhe bosnjake dhe këto që i qurë që i shpikën vetë. Po, makedonësë muslimane që tjera, tjera, janë tendenca si në Bulgari që me po makët e tjera, tjera, dhe që të japë një vull të krishterë në bekpamje fetare më maqërisë. Edhe kjo është folë në bisedimit të rrëtë mërveshës së presbës. Bile, pala greke ka insistu... Mos harrojmë edhe pakicën në shqiptarëve ortodoksë që ekziston në... Po, e tash, të veqe vetë mëne, të krishterë shqiptarë i merë tash në sjetëll Macedoni, i merë katolikët tonë dhe i bashkon me uniatët të që, i merë ortodoksët tonë poshtu të besimit të krishterë të besimit të ortodoksë, dhe e bënë vetën, dëmë thënë, pluralisht me tri fe, edhe ne në le me një fe, tash kombinator. Tendesat qëtër mënda që do të shpjegojmë nëse është përsohën punët, tash ku do në dalë emocionajën në tërat në zhbërin e identitetit edhe evropian të shqiptarve, edhe të identitetit të shqiptarve si mirë kuptim dhe tolerancë në dërfetarët që shqiptarët e kanë pjesë të identitetit të tyre edhe evropianë. Po, që duhet të temë. Êshtë, nga vjena e toleranca jo në ndrymet të feve. Kemi veçërisht të poezia e Fanolit, kërë thotë për flamurin, dhe thotë si simbol identitetit, që bashkon Krishtin dhe Muhamedin. Toleranca jo në të filozofin fetare, që duhet të... të jetë vlerë e shtuar e Evropës me hyrjen tonë në Shqiptarve. Ajo që është tolerant në Evropë është artificiale dhe nuk është e drejtë në tërmjet feve. Toleranca Shqiptare, që është koncepti filozofisë identitare të Shqiptarve, është që do tjetë ajo vlerë e shtuar për Evropër. E jo ajo tashtë në venet tashtë e bënë qarjen identitare të Shqiptarve, e prishtat konceptin filozofik të Shqiptarve në relacion ndaj feve të krishterët dhe islamë. Pra të ne insistojmë, kjo tendenci maqedonëse dhe të qëtë një problem shumë i kuklavitëm, po unë besoj se në qëshqet e nuk do të mreje dheri të një zetën, kjo qëshqet, do të pasrojnë punët të amendamentet, nëse qëdrojnë këto si burë, kjo opozita, ato kje, po do të shpegojnë pak më vorë, se kjo ka lidhe thjesht me konceptin e shtetësis, atë që përmendi e kastrioti më parë. Duka kjo qëshqet që ja kujtu këti kokë shkretit të të që thotë, që është shumë i përgatitën si të liferoja, si të përgatitës opinionin shqiptarë, si defektive, dhe si do të bëjat pazar të atyre, ati numrit dhe të kësaj qarje identitarët, që nuk do tjetë vetëm qëshje shqiptarë të bëtërishë, do tjetë qëshje edhe shtetë shqiptarë, se kjo rizikon në eksistencën e shqiptarë, të do të di, dhe filozofin e identitetit të atyre që historikisht dhe që e ka të në botë në lakmi. Në disa përmendi drejtorin, na i gjatë mandatit të ti, në disa ullëmtime që i kam bërë, prej formatave që i kam, që u dheqë një siti për demografi, edhe aty ullëmtime që i ka bërë, i ka hequr grafën etnis. Kështu që kjo është një projekt në dhe që nuk është brenda NATO-s, po veç është përgatitur dhe është i lidur me shumë konceptet të cilat i përmenda. Çdo, qëfar do... Për që është në religion. Po, aty dhe shatë të kthejem. Qëfar do kombinimi i pyetësorit pa grafën etnike dhe religioze, vetëm e gjuhës,
është skenari i vetëm për cilit mande mundet që të nxiren interpretime që të tregojnë supremacinë e tyre dhe që ato janë pronarët e këtij shteti. Kështu është e qartë. Për shkak se me mbas të etnisë do del pasyra reale në bazë të përkatësisë religjioze, po ato kritere, parametra do përkatësisë religjioze po ashtu do del, nuk do del në favor. Vetëm se në bazë të gjuhës, si tha zotni Njaziu, atëherë edhe shqiptarët të cilët janë përkatësisë, që nuk janë me religjionin të musliman, do të evidentojnë që do të nënkuptojnë që janë një numër përfaqësues të etnisë maqedone e kështu me radhë. Kështu që mendoj që duhet seriozisht ky problem trajtuar dhe duhet intervenim fund-fundit. Drejtori tha që do të ketë e kanë hapur që të ketë debate. Vjen të keq që sot nuk ka përfaqësues partive politike që janë në pushtet. Besoj që në të ardhmen do të jenë më të hapur dhe së bashku të diskutojmë. E përmendi çështjen e tryezës flakroni, edhe tryeza nuk është aqë më rëndësi, është më rëndësi në shkrimin që i kanë dhënë. Ato nuk po respektojnë në shkrimin. Ti po më fletë që të ulemi, po çka duhet të ulemi, kur dikush veç në hapa konkret të ndryshimet kushtetuse, për pika të cilat i kemi në shkrujt, neve nuk po të mbështet. Ti e kujtosh. Unë kisha edhe një propozim, merë që e këni njësë këtë, por do të pononi në të ditë. Më para, këtë qështje dhe këtë shqetësime, por në mënirë të elaboruar, mund që ndimojnë të gjithë që kemi, këti përfaqësuesit evropian, ambasadori Zhbogar, ti thua shumë qartë do punë, se i dim dhe, se kjo qështje që është ripërsëritje e regjistrimeve të vitet 90, që ka pas Hilje edhe Slovenia, me ato qështjen e të fshirëve, Maqedonia fshiu atër 100.000 shqiptarë, zbriti këtë numër dherën 60.000, Slovenia ka pas të fshirë sot e kësaj ditë ka, të gjitha vendet ishë Jugoslave kanë manipulu me regjistrimet në aspektin për të kryu shtetet të tyre homogene, të që sinonin tash tani këto, të më ta etnikisht homogene, dhe këto qështje ju zdo të lutë një të bani patriot ato që janë në pushtet. Nisja vetë punën, por me seriositetin më të madhë, më parë kontaktin të bani me ambasadori Zhboga. Të kërkoni reformim institucional të tërësishëm të këty enti statistikor ku shpiket pakimi i një numrit të një popullatës dhe shumë i numrit qëtët të popullatës. Pa, si kusht numër një duhet të jetë, edhe përfasimi të më thonë i drejtë barabartë i gjithë të qerve, edhe metoda të më thonë implementimi, strukturimi institucionali saj në basë të enteve të statistikore të shteteve multietnike, edhe misione i saj në ato funksione që i thotë nuk ka mision etnike të qerë, po ka mision zhvillimor, po si përthejnë ato parametre më dhe për ta bëtë shfrizimin kolinar të mbrenshëm të njërës popullatë nda qëtërës. Janë dy fakte këto që shqiptarës gëzojë të jeshtë. Ky shtet nuk mund të ketë viabilitet ekonomik për të qëtë shtet, po të heqet pasurinë e shqiptarëve. Jo, pasurinë e shqiptarëve nuk dëshiron asë kusht të heqë. Jo, jo, po nëse merët një vjefjallë, nëse mbarojnë këto... Po e them me batullë. Po. Nëmër një, do të kontestohet kështet në dy aspektet, nëse nuk përfëndojnë mirë qështja e skalida e të që qështja e emrit mund të mbanë me një liqë e kushtetohës, vetëm në dy aspekte, të qërët aspekte ku dohën ato përmes qështjës e emrit të fusin shpikje në një shteti homogen etnikë, Maqedonas dhe ti Maqedonizit të qërët, të ngrenë në mirë se nuk mund të ndohë, dhe atër shqiptarë do të nisin nëse në Gligorovit i dhanë përgjigje me autonomin politikët teritoriale, të një në basë të një parametre, kur një shtetë kërcenon serëzisht me gjitha parametre eksistencën një populatet të qeter dhe identitetin e saj, ajo populat ka drejt të kërkoj shkëpuqin e vetë prej ati shtetit në basë të drejtës edhe evropiane edhe ndërëptare. Për le të mendojnë, zahe vje dikta, por le ta mendoj në zote Zhbogar se mund të talet me shqiptarët, në të mënyrë si që mendojnaj se kanis të talet. Pra ndë ju më parë të aje të ullini me gjitha të parametet, do që ajapëm gjitha atë historinë demografisë
edhe nga pasërimit, manipulimit të tjera që i dimin e për shumë aspekte edhe kam shkrujtë unë. Kam një reportaj që kam bërë fabrika e statistikës, e pagojta një kryetarë komune, dushtë të bëjnë numrin 17% të Macedonë më një komunë, ja da një fabrikë, e në shkrujtë, ja edhe sot e kësa i ditë 17% që egzistohen në të komune qërë qërë. Faja është të ne, por tani, seriositetin ju do të, anë se ato i kanë hapë 3 vjetë para, përgatit që do të njësit tash, por me jo përbisht i punët, por nga kreu. Nga kreu do të njësë reformimi institucional i mbreshën dhe në misione i entit të statistikës dhe i përpasimit të atyre, i gjithë të atyre registruzve për të i përcjelë të kursit të qera qera. Ok, se im nga fundi, po. Të japë një përgjigje për atë dhe që i ka qëllim mirë ftesën të i bëhet edhe përfaqësuesit të BE-s, po me gjithë thatë, është pa dishërshme të kërkëm një lloj ndihme, po nëse ne nuk e kërkojmë atë nga subjekti BDI, do të thonë që ta bëj para se të marrë iniciativë zhbogar, duhet ne ta kërkojmë realisht nga përfaqësuesi më i madh, do të thoni, shqiptar që është koalicionin qeveritar dhe është BDI. Kuptohet që aty duhet të jetë presioni më i madh edhe i analistëve, po edhe i publikut që të mos heshtin kur përmbahen këto procese. Do të thonë në aspektin ton politik gjithmonë, do të thonë koordinimi im politik është përveç që jemi aktiv me konferenca për Shtyp, ne gjithmonë kemi edhe takime me faktorin ndërkombëtar, ku ne i detektojmë këtë çështje dhe kërkojmë ndihmën atyne. Dhe gjithsesi që në të ardhmen do të kemi takime, do të thonë edhe me zyrën e BE-s, por edhe me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke kërkuar, do të thonë, që të na ndihmojnë në këtë aspekt, sepse kemi argumente të mjaftueshme se në këtë proces po bëhet një hile. Po tentohet të bëhet një hile dhe në koordinim ne do të kuptojmë që edhe presioni të rritet edhe nga faktori ndërkombëtar tek pala maqedonase që në një farë mënyrë po duan të bëjnë një diskriminim të tillë. Po, edhe për elementin e po, për elementin fetar, po, u përgjigja më herët kur e fillova fillim të misionit se kjo ndërlidhet, do të thonë ne dimë se është shtet multietnik dhe multifetar dhe feja dhe kombi janë të ndërlidhur, apo megjithatë për hir të vërtetës, çështjet, do të thonë, politike ndërlidhen më shumë me elementin etnik, do të thonë, po. Dhe rubrika etnike është më shumë e domosdoshme, por ju tregova më herët se kjo bëhet, do të thonë, nga frika se sidomos në atë që përbën një shumicë të fesë muslimane e paraqesin disa etnitete, edhe aty shifet një frikë nga pala maqedonase ku mund të jetë numri shumë më i madh se sa gjuhës pak a shumë, që të përfshihen më tepër komunitetin. Po, shkak se përmendi zotrin Aziu çështjen e për zotrin Zhbogarin, duhet që të kemi përgjegjësinë politike, themi që kemi raporte të mira, kontakte të vazhdueshme dhe të me bindje nga ana e tyre që dhe insistojnë në vlerat evropiane për të integrojnë, si para kusht për në Maqedoninë të integrohet në BE, ku i kemi sinu, kështu që nuk dyshojmë në qëllimet e tyre të sinqerta dhe kontributin që japim për këtë vetë. Jo, në dyshoj, por desha të shtoj vetëm diçka. Po, shpet, vetëm përgjigje. Registrimet klasike në shtetet evropiane, të unionet evropiane kanë vdekë. Franca, vjeqarë, dhe gjithë shtetë qëtër i bën registrimet gjdo 5 vjetë për nevoje zhvillimore e të tjera, kurse këtë registrimet të përta ku... Registrimet zakonisht për nevoje zhvillimore... Rezidenciale... Ne se kemi këto hale, që i kemi, i kemi, por në fakt të registrimet për aspekt zhvillimore, për pasë një ideje... Jo, po ne kemi hale të pasë gjithë, prapë e bënë në gjdo të gjithë për mjetë registrimet. Por vetëm kush bënë pjesë në kombin frances, rezidentet dhe të ardhurët. E tash, nuk kur do të bëhet Maqedonia në Unionin Evropian kur do të jetë, edhe registrimit do të ketë çdo 5 vjetë për çështjet zhvillimore në të gjitha aspektet sociale ekonomike, në çdo 10 vjetë atë kush i përbën këto popullata në Maqedoni, në çdo 10 vjetë. Mirë, unë ju falenderoj për prezencën tuaj në emisionin e sondëm. Tema është sigurisht sa po ka filluar të diskutohet në opinionin publik dhe do të zgjasë edhe në ditët në vijim, kam përshtypjen. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë dhe mirupafaqje.